Shqipëria mori këtë të mërkur drejtimin e këshillit të sigurimit të OKB-s, të cilën do e mbaj gjatë gjithë muajit qershor. Nga New Yorku ku ndodhet për të mbajtur dhe fjalën hapse të presidencës shqiptare, kryeministri Rama nëpërmjet një videomesazhi u zotua se do të angazhohet për forcimin e llogaridhënies për vendet që po shkaktojnë luftra, si dhe vënien e drejtësisë për shkeljet e të drejtës ndërkombëtare. Të gjithë ne kemi një rol për të luajtur, pjesën tonë për të përmbushur. Kjo është arsyeja pse ngjarja e parë përfaqësuese e Shqipërisë në presidencën e saj të parë të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, që do të kemë derin ta kryesojmë më 2 qershor, i kushtohet forcimit të llogaridhënies së drejtësisë për shkeljet e rënda të së drejtës ndërkombëtare. Kthimi i paqes në rajonet në konflikt do të jetë një tjetër fokus i presidencës shqiptare të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Lufta e Rusisë në Ukrainë ka sfiduar sigurinë europiane dhe ka tronditur rendin botëror bazuar në rregulla. Ne nuk mundemi e nuk duhet të mësohemi me pandëshkueshmërinë. Drejtësia dhe paqja ecin krah për krah dhe Shqipëria mbetet plotësisht e angazhuar në këtë drejtim. Gjatë qëndrimit të tij në SBA, kryeministri Rama është pritur në selinë e OKB-s nga sekretari i përgjithshëm Antonio Guterres, me të cilin diskutuan mbi përparësitë e presidencës shqiptare.